Protestuesit marshuan të hënë në Bregun Perëndimor një ditë përpara konferencës së organizuar nga Shtetet e Bashkuara për Lindjen e Mesme në kryeqytetin e Bahreinit, Manama. Mira për krahas ishin edhe në rrugët e kryeqytetit të Marokos, Rabat. Shtetet, individet, qeverit dhe institucionet që marrin pjesë në konferencë kanë zgjedhur kampin e tradhtarëve. Edhe midis vetë vendeve pjesëmarrëse ka opinione të ndryshme për takimin që njihet edhe si pashe drejt Begatis. Arabia Saudite, Katari, Emiratet e Bashkuara Arabe, Egjipti, Jordania dhe Izraeli kanë konfirmuar pjesëmarrjen, por nuk kanë dërguar zyrtarët e tyre më të lartë. Shtetet e Bashkuara përfaqësohen nga sekretari i Thesarit Steven Mnuchin dhe dhëndri i presidentit Trump Jared Kushner, që është edhe hartues i planit. Plani do të investonte rreth 50 miliard dollar në rajon. Do të krijonte miliona vende pune në Bregun Perëndimor dhe në Gazë. Shkalla e papunësisë nga 30% do të binte në vlera një shifrore. Do të përgjysmohej shkalla e varfërisë nëse zbatohet si duhet. Është plan 10 vjeçar. Administrata e Zotit Trump e ka cilësuar takimin e Bahrein si mundësi për palestinezët që të kenë qasje në miliarda dolar investime në këmbim të paqes me Izraelin. Udhëhecit palestinez e kanë dënuar planin ekonomik amerikan duke thënë se ai synon të mohoj atyre shtetin e pavarur. Ajo që Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara po mundohen të bëjnë është normalizimi i marrëdhënieve me arabët në kurriz të palestinezëve. Kjo është e papranueshme, gjë që e kundështojmë plotësisht. Sot është ditë zemrimi. Palestinezët kudo janë të bashkuar pas udhëheqjes së presidentit Abbas. Kritikët thonë se administrata e presidentit Trump duket se po përpiqet ta heqë çështjen palestineze nga duart e palestinezëve dhe t'ua kalojë atë vendeve arabe që gjithnjë e më shumë po miqësohen me Izraelin. Shumë thonë se një plan që injoron synimin e palestinezëve për një shtet të pavarur nuk ka mundësi të ketë sukses.